Shëndetësi falas. Shëndetësi falas premtoj. Shikoni ku jemi sot. Sot u krahasua me Gjermaninë dhe me Francën. Ra me këmbët e ti brënda. Gjermania jep 24% prodhimit brendshëm bruto. Kundër Covidit dhe për të ndihmuar njerëzit nevojë, për të ndihmuar bizneset që po falimentojnë, për të mbajtur të hapura vendet e punës. Franca 23%. Po ky, sipas FMN-s, më pak se 1%. 0,89% ka dhënë kundër Covidit. Pse? Sepse lekët që ju a merë shqiptarve, parat e taksave të shqiptarve, në vend që ti investoj tek shëndetësia, në vend që ti investoj për të ndihmuar familjet nevoj, në vend që ti u jap papunëve dhe familjeve nevoj, të cilët në këtë periudhë pandemie janë shtuar e dyfishuar, këto para i transferon prap tek miqtë e ti, tek mafia plerave. Edhe këtë javë, 800 milion lek taksave tuaja, banorëve më të varfër të Ballkanit, ja ka dhënë inceneratorit Elbasanit. Imagjinoni sa familje mund të kishte ndihmuar me këto para, që kanë humbur edhe vendin e vetëm punës, sepse kryefamiliari apo kryefamiliaria janë larguar, apo biznesi është mbyllur. Imagjinoni sa pensionist mund të ndihmonte me atë çekun që kemi propozuar ne, 20.000 lekë në muaj, për të paguar të paktën shpenzimet shtesë të pandemisë. Imagjinoni sa të smur nuk do të dergjeshin, apo edhe do të vdisnin nga Covidi nëse këto para do të shkonin për të rimbursuar paketën e ilaçeve të Covidit. Që në rastin më të mirë shkon 50-100.000 lekë. Mesatarja 600.000 lekë shkon deri 1 milion, 1.200.000 lekë për një cmur, po për dy, po për tre. Imagjinoni se çfarë do të kishte mundur të bënte. Nëse para do t'i çonte tek spitalet. Nëse këtu në Lushnjë, në Fier, në Durrës, e ku do në Shqipëri, spitalet rajonale, njësoj si në Kosovë apo në Maqedoni, do kishin repartin e posaçëm për të trajtuar cmurët me Covid.